Në konkluzion të këtij procesi rivlerësimi, referuar në enit 58 të ligjit nr. 84/2016, trupi gjykues i përbër nga unë Lulzim Hamitaj, kryesues, zoti Olsi Komisci, relator, dhe zonja Brunilda Bekteshi, antare, vendosi. Konfirmimin në detyrë të subjektit të rivlerësimit, zotin Olsian Qela. Vendimi i arsyetuar me shkrim. U njoftohet subjektit të rivlerësimit, komisionerit publik dhe vëzhguese dërgomtar, si dhe publikohet në faqen zyrtare të këtij institucioni, sipas pikës 7 të renit 55 të ligjit nr. 84/2016. Nga këtij vendimi mund të ushtrohet ankim pranë kolegjit të posaçëm të apelimit, nga subjekti i vlerësimit dhe ose nga komisioneri publik 15 ditë nga data e njoftimit të vendimit të komisionit. Ankimi depozitohet pranë komisionit të pavarur të kualifikimit. Ky vendim u shpallësot 23 korrik 2019. Seanca mbytet këtu. Faleminderit. E mbështet media këtë herë. Në pak qaste më parë, Komisioni Pavarur Kualifikimi njohur ndryshe si Komisioni i Vettingut ka konfirmuar në detyrë prokurorin e krimeve të rënda zotin Olsian Qela, i cili po ashtu është drejtuesi i parë i këtij institucioni mjaft rëndësishëm krijuar prej vitit 2004, por prej më shumë se sa 8 muaj është kandidat për garën e prokurorit të përgjithshëm. Ai është sfidant ndaj kryeprokurores Arta Markoj, prokurores së saj, ndërsa po ashtu në garë janë Fationa Memçaj, një prokurore karriere prokurore e apelit kryeqytetit që ka kaluar Vettingun, dhe Lulzim Malushi është avokat, vjen nga radhët e jo prokurorëve dhe Vettingun, e cilit është duke kryer komisioni i pavarur, Këshilli i lartë i prokurorisë, më falni, dhe pritet që brenda muajit shtator emrat e 4 të përzgjedhur të 4 kandidatëve të jenë në parlament. Aty nëse parlamenti do të arrijë një votim për emrin e të parit të renditur apo për 3 emrat e përzgjedhur nga Këshilli i lartë i prokurorisë, do të njihemi me prokurorin e ri të përgjithshëm me një mandat 7 vjeçar. Nuk është e thënë që i renditur i pari nga Këshilli i lartë i prokurorisë të jetë i pari që do të përzgjedhet nga parlamenti, mund të përzgjedhet edhe numri 2 apo numri 3, por nga 4 kandidat KLP do duhet të çojë në parlament 3 emra. Mes këtyre 3, parlamenti ka drejtë të zgjedhë si të parin, të dytin apo të tretin pa çka pikëzimit apo renditjes, ndërsa në rast se parlamenti nuk do t'i gjejë votat dhe shumicën e cilësuar, atëherë emrat rikthehen sërish në Këshillin e lartë të prokurorisë dhe kush është i renditur i pari në pikëzimin e bërë nga KLP, duke futur aty aftësitë profesionale, vettingun e kaluar, por edhe pikëzimin dhe aftësitë të tjera, atëherë emërohet automatikisht me një votim të Këshillit të lartë të prokurorisë, prokurori i përgjithshëm. Por, se si do tjetë kjo garë, mbetet për të parë edhe më herët ka reaguar Këshilli i lartë i prokurorisë, zoti Gendi Ibrahimi, i cili është shprehur se unë do doja që ta zgjidhte parlamenti prokurorin e përgjithshëm, por në rast se nuk e zgjedh parlamenti, atëherë do t'i përkasi Këshillit të lartë të prokurorisë për zgjedhja e emrit të prokurorit të përgjithshëm. Kujtoj që zonja Marko erdhi në këtë post duke zëvendësuar ish kryeprokurori Adriatik Llalla me një status si e përkohshme, por në afro 2 vite ajo tashmë drejton është numër 1 akuzës dhe drejton prokurorinë e përgjithshme, por me ndryshimet për ligjin e prokurorisë, por gjithashtu edhe me reformën në drejtësi, prokurori ka kompetencat kufizuara dhe kompetencat e drejtikueshme që bën një prokuror të përgjithshëm mjaft fort apo me dorë të hekur, tashmë i ka Këshilli i lartë i prokurorisë me 11 antar që ka karrierën, ka penalizimet, ka transferimet, por ka gjithashtu edhe monitorimin e ecurisë apo e hetimeve dhe rezultateve që ka çdo prokuror, i cili sipas ligjit është i pavarur, por gjithsesi është në monitorimin e Këshillit të lartë të prokurorisë, i cili përbëhet nga 11 antar. Aida, nëse më lejon, do doja të sillja vetëm për shkak të zhvillimeve dhe lajmit të fundit, disa prej emrave që Report Televizion ka mundur t'i siguroj, bëhen fjalë për atë listë që pritet të mbyllet vetëm pas pak orësh nga Këshilli i lartë gjyqësor, për emrat që do të jenë gjyqtarët e ri të ardhshëm në gjykatën e lartë, do të zgjidhen disa prej tyre, jo të gjithë, por Report Televizion ka mundur mësoj ka emrat e disa prej kandidatëve, bëhet fjalë për nga radhët e jo gjyqtarëve, Ndue Pietra, Alma Loci, Jordan Daci, Lindita Troja, Jetmira Ragami dhe Ergys Misha, janë këto disa prej emrave
që Report Televizion ka mundur mësojnë, ndërsa aplikimi vazhdon të jetë ende i hapur dhe deri më këto momente numri i aplikantëve ka arritur në 8 kandidat. Por emrat e 6 kemi mundur t'i mësojmë deri tani.